Horoskopi në Top Albania Radio. Dashi, sot është një ditë e përshtatshme për të zbavitur. Shijojini shoqërinë e familjarëve dhe miqve tuaj dhe mos e mbani mendjen te puna dhe paratë. Relaksohuni dhe lërini të tjerët të kujdesen për veten. Dikush mund t'ju bëjë një surprizë sot. Deni, nuk do të jeni në gjendje të bëni ç'të doni. Në vend që të luftoni sistemi, ndërzoni me mirënjohje. Gjaja e fundit që doni është të humbisni gjërat që vlerësoni për shkak të një zemrimi të çastit. Edhe pse situata me të cilën po përballeni është e padrejtë, nuk duhet ta lejoni t'ju mposhtë. Binjakët, sot është një ditë mrekullueshme për të pasur rreth vetes ata që doni më shumë. Organizoni një takim me familjen, pasi keni shumë kohë që nuk qëndroni gjatë me ata. Do të merrni shumë dashuri. Gaforia, mund të jeni një njeri ambicioz, por kjo nuk mjafton për të qenë të suksesshëm. Duhet gjithashtu të kultivoni shoqëri të cilat mund të hapin dyert të mbyllura. Ka ardhur koha që të veproni ndryshe. Luani, ruhuni nga romancat në zyrat e punës. Nuk duhet të harroni asnjëherë që nuk duhet ngatruar puna me ndjenjat. Kolegët mund të mos e vlerësojnë këtë, përqendroni vetëm në punë. Virgjëresha, është një moment shumë i mirë për të përfituar nga vetmia dhe për të përmbushur disa qëllime. Përqendrimi dhe imagjinata janë në nivele të larta dhe nuk do ndaleni derisa të mbaroni punën e nisur. Keni besim te vetja. Peshorja, një përçarje në një marrëdhënie të ngushtë duhet të adresohet. Nuk mund të vazhdoni duke pretenduar se asgjë nuk ka ndodhur. Ju dëshironi të jeni të sjellshëm dhe besnik, por nuk mund ta bëni veten tuaj një objekt abuzimesh. Akrepi, mos u tregoni të nxituar dhe impulsiv. Nga ana tjetër, sot do ta keni tepër të lehtë për të punuar me një projekt që ju tërheq pamas. Mbrëmja do jetë plot pasion për ata që janë në një lidhje, surpriza për ata që janë në kërkim të njohjeve të reja. Shigjetari, do të jeni të mbushur me energji dhe entuziazëm. Kjo do t'ju jap mundësinë për të bërë disa gjëra që kishit lënë pas dore. Nëse mundeni, ndihmoni ata që kanë nevojë për ju. Britjapi, nuk është koha për të hezituar, është koha për vendime të rëndësishme. Mos ju shmangni mundësive edhe nga shtëpia. Pak më shumë besim te vetja ka për t'ju ndryshuar jetën. Ujori, ndonse muajt që do vinë premtojnë një rritje në aspektin profesional. Sot do të ndiheni të pashpresë. Rutina, puna e pavlerësuar mund t'ju shkaktojnë vonesa. Përpiquni të mos e lini frustrimin të ndikojë tek e ardhmja që duket tepër pozitive. Peshqit, sot mund të jetë një mundësi e shkëlqyer për një fillim të ri, sa i përket anës shpirtërore. Hëna në shenjë mund t'ju inkurajojë që të mësoni të meditoni, të bëni yoga apo të njiheni me njerëz që ndajnë ide të njëjta me ju. Horoskopi në Top Albania Radio.